Qysh nuk o pa ai, gjitha ishke mbi ma heret. Ato, aja është kosta, aja është investim. Këto vitet e fundit, si që thava ma heret, është bo tentative si devijimit për të lidhë në kanionin e Shoshicës. Ato jone mendoj se afër 1 km është gërmu shkembim, kon vetë 3 herë mrena vitit kalum, kam që ne kom vizitu, është bo një shkele shumë eron, janë thy shkembi, edhe unë menoj si nuk u bo asë një analizë, asë një analizë e fizibilitetit, dhe punkryrës që ka hasë një shkembi cili është desh më po ma herë para investimit. E kush është do këtë analizë të fizibilitetit me bo si pas te? Unë mendoj si duhet me bo ekspert e komunës, se a i shkembi prej si është kriju toka, a i shkembi është aty, a i shkembi në godalësat. Qysh nuk u po shkembi, mas afer 1 km, ta shumë se koma të sak, është gërmu, këtë është investu edhe nga mjetët e bugjetit komunës është pagu, duhet ose duhet mu pagu e operatorë mu kompenzu. Ta shumë është ndru krejtë është metë, edhe ajo që ka tha drejtori se nuk ka pas gjypa, unë kom pasi ka pas gjypa, edhe të që ka rruga si e jënë të rekë. Kam fillu mu qëfar kostët, mund të apysim qdo operatorë, qëfar kostët ka hapja, në operatorë shkembi e kanalit vendosja gjypave, heshtja prapë gjypave, për shkak se është deviju rruga, është shkutash ka fshati të shkoj. Une, në këtë aspektin ekonomik, unë e kom ngritë si qështje. Me qenë se unë fillim nuk e kom ditë këtë shkeljen. Do me thonë, ti e ki ngritë ka aspekti ekonomik, jetë të thonë që edhe o hop rruga, edhe në fund, nuk po bëhet projekti që ani? Është, për përmenim të emë është qëtësu se që është mundë mu arsitu në asadë, ose për shemëll, për fashtuës të komunës që është mundë mu arsitu sëtë, kur një shkëmbi gjigant po hasin rrugë masit gërmuat një afrë 1 km, ose mbi 1 km, se se ku matë sakë vishë prapërësishtë. Që është nuk o po, gjitha i shkëmbi ma heret. Ato, aja është kosta, aja është investim.